Atikos, Gjakova Smart City. Qytetet tona janë shndërruar në hapësira të ndërlidhura dhe dinamike që vazhdimisht evolojnë në relacion me zhvillime teknologjike. Por, nuk është vetëm teknologjia ajo që shtym proceset përpara, por janë nevojat dhe kërkesat e qytetarve të cilat zgjojnë kreativitetin për të implementuar zgjidhje të shumta dhe të avancuara. Imaginoni se çfarë mund të ofrojë një infrastrukturë digjitale në qytetin tuaj, duke ndërlidhur aplikacionet, të dhënat dhe sensorët. Projekti Gjakova Qyteti Mençur ka një qëllim kryesor: integrimin e shërbimeve të ndryshme në një sistem unik, mbart në vete shumë element, infrastrukturën telekomunikuese, sistemet e ndryshme të bazuara në IP me mbi 60 objekte të ndërlidhura në një sistem. Gjakova Qyteti Mençur dhe shtyllat multifunksionale është zgjidhje unike në tregun shqiptar, e cila i mundëson qeverisjes të jetë më afër qytetarit duke mundësuar më shumë kanale komunikimi. Kjo infrastrukturë do të shërbejë si një rrethin punuese që frymëzon kreativitetin dhe është e gatshme për të mbindërtuar me zgjidhje të tjera inovative që do ndërtohen në të ardhmen. Platforma digjitale për pjesëmarrje publike, Komuna e Prishtinës. DPPP është web adres në internet që shërben për komunikime në mënyrë interaktive dhe transparente mes banorve të komunës dhe zyrtarve komunal, përmes së cilës qytetarët do të mund të bëjnë propozime, të paraqesin ide apo rekomandime për lagjen ku jetojnë. Komuna e Prishtinës është kyçur në këtë trend të ri digjital në botë, i cili ka për synim fuqizimin e rolit të qytetarëve në vendimarrje, pjesëmarrje më masovike në planifikime buxhetore, si dhe transparencë më të avancuar të qeverisë lokale në Prishtinë. DPPP është sistem multilingual, në mënyrë drastike e shkurton kohën e përgjigjes krahasuar me procesin e vjetër manual. Për këtë platformë janë trajnuar 52 zyrtar komunal dhe 33 kryetar të bashkësive lokale. DPPP është një shërbim 24 orë në 7 ditë, shërbim pa korrupsion, pa keqtrajtim të qytetarëve, përgjigje e shpejtë e zyrtarëve. Nga totali prej 99 kërkesave të pranuara nga qytetarët, 70% e tyre kanë marrë përgjigje nga zyrtarët komunal. Barnatari, sistemi i digitalizimit të proceseve të punës dhe aplikimi online nga Agjencia e Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale. Barnatari është produkt i cili mundëson shërbimin online ndaj bizneseve farmaceutike që operojnë në Republikën e Kosovës. Bizneset me anë të këtij sistemi aplikojnë online për lejet e importit dhe eksportit të produkteve dhe pajisjeve farmaceutike, licencim të veprimtarive. Me lansimimin e sistemit Barnatari, janë digitalizuar 81 procese të llojeve të ndryshme, duke përfshirë lejet e importit, lejet e eksportit, licencat e veprimtarive dhe lejet e autorizimit të produkteve. Janë digitalizuar rreth 150 dokumente të llojeve të ndryshme. Janë procesuar mbi 7500 kërkesa për leje të importit, eksportit, licenca të veprimtarive dhe autorizime të produkteve. Janë realizuar rreth 8100 kërkesa për banderola me sasi të përgjithshme prej 19.836.728 cop. Janë dhënë leje për importimin e rreth 63.595.224 produkteve dhe pajisjeve medicinale. Janë dhënë leje për eksportimin e rreth 224.346 produkteve dhe pajisjeve medicinale. Janë rreth 2500 llogari të shfrytëzuesve të jashtëm dhe rreth 40 llogari të shfrytëzuesve të brendshëm të aplikacionit. Sistemi është multilingual, operon në shqip, anglisht dhe serbisht.